Filon găsi, mă. You make me feel mighty unreal. Mighty unreal. Ce-a când ești? Prinde că zi-mi gândi. I'm so excited. Da, bă, bă, când grea. And I just can add it. I don't want to lose control and I think I like it. Vedem tu I like it. Vedem tu duplice. E un teză de brandy ori. Igă. Leanet. Qura si jeni? Po që si jeni o mirje mi. Mi mbrëma juve. Mi mbrëma juve të gjithë ju që na ndiqni nga të shtetë kontinentet e kësaj bote të trazuar, të shpuar, të çatrafilosur, të reckosur, putrifikuar dhe të sfilitur komplet. Me morën vetë pas ke mbledhur gjithë fjalët për sot i pas ke lënë. Mi mbrëma, mi mbrëma. Ta mbyllim me këtë. Hajde. Mi mbrëma, çuna dhe më në fund data sot është 7 shkurt miq. Më në fund, po pse kaq më në fund? Çka ka ndodhur që e ka qenë lumtur për 7 shkurtin, më fal kot. Ah, dy gjëra, përveç faktit që në atë shkurt bëhen plot 2 vite nga gjoba e fundit që ka marrë dhe supozohet të më zerojnë të gjitha. Po çfarë po thua se kjo është legjendë urbane, nuk është e vërtetë kjo, edhe un prita 2 vjet e pagova të gjitha. Ta vëngër. Po mirë, pastaj do të ishte e vërtetë, çfarë do të lumturohemi nëse të fshihen gjoba aty. Po pra, çfarë ishte kjo? Jo vetëm për këtë çuna se unë e di që jeni cinik, nuk u bë çefi asnjëherë për mua. Mbi të gjitha, 7 shkurti është edhe dita kombëtare e grave dhe vajzave që merren me sport. Urime të gjitha vajzave që merren me sport. Ju lutem, ja, urdhroni edhe këtu tani National Girls and Women in Sports Day, baby! E bukur, me zi e kishim pitur të dito, dite e shenjtë. Po pra, urime grave sportiste nga do që janë, urime. Yes, indeed, ba, ama kujdes, grave sportiste amerikane. Amerikane? Pse amerikane? E shpesht amerikane kjo? Po pra, pse, pa, po mira, ajde me që jemi ti, urojmë dhe këto tona të... Po da, kemi dhe ne grave sportiste. Dhe. Po, po qa kemi ne, o plak, qa kemi ne, o. Kemi një 2-3 kokra, aq sa për të thënë që kemi, o. Po jo, që 2-3 kokra, qa po të. E, pasaj, nuk kanë dit burat, pas kanë dit gat. Jeni Terezia, po jo? sporti i grave sportet e burrave, talleni ju. Po çfarë flet kjo orë? Hajde meni, hajde. Pastaj shiko, edhe burrat mund të kenë ditë një si filim, çfarë edhe. Nëse edhe gratë janë përmirësuar shumë në sport, pavarësisht se nuk i shikon njëri të shkretë. Po që kanë përmirësi edhe ka. Po janë përmirësuar shumë atje, që kur kanë hyrë transat në lojë, ka goxha ndryshim nga kjo. Çfarë po thua, kujdes, nuk është e vërtet kjo valla. Po më kam seriozisht, e vetmja gjë për të përmirësuar ndjeshmë sportin e grave është i zvoncojmë me burra, po më bëti. Po, po, mos na probleme tash me këto që thua, çfarë flet. Po, do të djegin këto feministët vërtet. Iris Luarasi do godasi po. Ja, pa se batut më, batut ishte, batut. Batut po ishte. Sa të ndjeshëm që jeni kur bëni vetëm me mua si jeni ndasjer të ndjeshëm. Bullizim. Tani ka dhe sporte në të cilat fermat dominojnë fort fare madje. Po, mirë tash. Hajde, ka sa të duash, ka. Si për shembull kë, curling. Kush është? Ja se pupë urnoni. Curling, po ç'ne çide ka? Ç'a lidhe ka curling? Po pra ky sport për gra curling prapo me fshes kurrendin dorë me drejt ta bajë. Ka që din të bëjnë mirë këto, po ik tash mua pet kot. E tash po kalon këtu në seksizma të fortë tash. Po, e nisi shumë keq këtë episod për zotin, po. They love me baby, they love me. Jo, e thua tash që grat mund të bëjnë çdo lloj sporti dhe shumë mirë madje. Po, shumë mirë bile. Po ç'a thoni apo ku kanë takar për sport? Sport gata, jeni Terezia apo jo? Po ne nuk e di ku jetoni ju, po i keni vënë se sa duan pinjer. Nga do që rrotullosh ka vetëm gra që nxjerrin ty më plak. Çfarë fleta? Edhe kush kanë cigare ngoj prap ty nxjerrin apo? Jo, jo, se edhe burrat pinë qamet tani mos ja. Po të gjithë pinë. Jo, jo si gratë, jo si gratë. Ja, kemi madje kam fakte shkencore që të mos duhem shumë cinik. Urnoni, femrat janë më duan pirse se meshkujt. Kaq, e besoni tani apo jo? Nëse tani në ditën e sot me ashtu si të ke nxjerrë atë foton aty, smeret vesh mund të jetë burrë. E ti do të kontrollosh këtë mbrokun këtu e? Nëse besoj tani apo jo dhe dini pse ne në emision jemi vetëm burra? Pse vall? Se nuk durojmë dot cigaren, mos do të na shpiti komplet. Edhe pse nuk ta varr njëri ty, thua të vërtetë. Kush të vjen ty në emision? Po jo, ne spim cigaren në emision, vetëm bar pim. Nëse, për të mësuar më shumë për këtë fenomen lidhemi tani direkt live me një psikiatre e cila do të na flas më gjerë rreth këtij fenomeni çuna. Me psikiatren tënde besa. Zonja psikiatre, mirëmbrëma. E kemi pas kemi vërtet një psikiatre. Mirëmbrëma zonja psikiatre. Dhe a mund ta shpjegoni se çfarë është një grua të dymosi më shumë se metalurgjiku i Elbasanit? Mirëmbrëma. Mirëmbrëma. Ka dy arsye për këtë gjë. Dy arsye, ti ndjeni tani dy arsye, të lutem. Tani tani si me të parën. Arsyeja e parë është që e para. Kush është? Ndiqe. Dhe me atë cigaren. Po, pas ka marrë nargjilen psikiatre apo? Çka ka? Ka një sekondë, arsyeja e parë, po shpjegoj arsyeja e parë. Një tjetër arsye e parë më duket. Që arsyeja e parë është. Hajde. Arsye e parë? E parë, arsye e parë, mund ta fikësh atë cigare në kokën e tuaj psikiatrit apo? Ja më zoti, arsyeja e parë, të lutem. Ndjeli sa iku. Ai ndorja pandesitin. Ka qishte. Nëse ne sa shoh kemi disa probleme teknike, ju kërkoj ndjesë. Me teknike po. Probleme mushkërie le të themi. Ç'a tu thonë kjo është jeta, u thash po s'më besua ti asnjëherë. Ne tentuam të paktën. Vazdojmë me emisionin tani sepse nuk kemi kohë çuna. Vazdojmë sepse
kemi dhe hale të tjera përveç duan pirje si kanë këto që unë u thash. Mirë do ishte tash na thuaj ça probleme burrash. Na hale burrash. Hale burrash. Nëse javën e kaluar një event televiziv tronditi themelët e shikueshmërisë në media. Ç'a thua? Një ngjarje që e kaloi me shikueshmëri dhe videos së Safetis dhe Almën plak. Ç'a kaq hot ishte? Yes indeed e kanë fjalën për videon e Çim Pekës me Ben Ahmetaj. Zjarr fare. Po shumë hot ka qenë vetë. E pam. E ndoqim. Të dy të veshëve të zezë si polluma aty, frame-i, regjia, skenografia, nese, Martin Scorsese fucking up. Anyways, në fakt, zërat për një ngjarje të tillë kishin kohë që zhurmonin gjithë Tiranën, dakor? Do dal Beni, do zbrazorët, do hapi barku, do nxjerr zbuluar qeverinë. Ura do i bëj grupun Ramës, do i fiki fare, do fundos Velia gjithashtu. Nami zi, po. Balluku do ta morë me vete, do bëhet për luftë të mëdha. Po ças pite, jo ças pite. Në fakt e fryn shumë, prisim ta tregonte kokat në fakt Beni, po me sa duket. E vërtetë është, ndërkohë që prisim ta tregonte kokat, Beni nxori kokën e vet valla. E shikoni sa bukur është qetur, ma kshypa. Si se ka marrë këtë pjesë në ansore, është bërë gati për emisione. Si sa bukur e ka bërë komplet. Si qetje zviceriane qoftë kjo. Ballabox. Ky sa doli nga berberi direkt në intervistë, ëh. Po, pra, po. Si do duktë kjo intervista kjo profesor? Po ku ti gjë unë burta se 2 orë gjys pas atë kapslikun e kuptova. Më mirë kisha pak atë te novel akmarë të mbafilit. Po të paktën në këto sa do ignorant diesh, ndodhin ca ngjarje, por ndodhin ca gjëra. Kurse intervistën e këtyre prit godonun e prit godon, s'u tha azi me rëndësi. Po dal tash se ca gjëra i thaj, mos e. I pushtuan lajmet lart e poshtë, kupton përmendje dhe emra bilës. Po ça tha Abuna mbajti 2 orë për të thënë që Rama ja ka me të futur. To. Ne këtë dinim, ka një shqiptar se dikta. Po, me këtë në fakt e dinim, po. Tha që edhe brenda PS-s të gjithë ja kanë me të futur njëri tjetrin. Jare. Po edhe këtë dinim ne. E dinim edhe këtë, po. Cila parti nuk ka brenda njerëz me të futur njëri tjetrin? Ça them tash? Të gjitha partit njësoj, madje edhe FEA kështu e ka. Dhe kur erdhi puna, më na fut aty, hajde. E kisha për besing të fakt. Edhe kur erdhi puna të fliset për çështje të nxehtë incineratorit. Shif çfarë tha, shif një sekondë. Çfarë tha, se kjo na duhet. Po që se bëhet një tim i vërtet i incineratorëve të Tiranës, shqiptarët nuk do habiten, por do llaktarisen. Po mëshme, mëshme. Edhe ta ka faj ky maçoku me çizme më plak. Serioz dihet kë. Po pse më nuk na llaktarisi ky vetne? Para në dorë kishte të thoshte përderisa e ditë ka që pas ka llaktarisi atje. Dakor, ti thoshte llaktarisi, ti zbraste barë komplet. E vërtetësh po. A mund thoshte kujt ishte ideja e incineratorit? Po e ditë ky se ka qenë fillimi. Apo si filloi e gjitha, kush ja futi kujt? Mund thoshte si dhe kush ka firmosur mbi të gjitha, se ja futi prapë kot e firmosja. Si tha, arqit ja zhytën kot, tha. Mos e bosi bikto aktrime dhe nuk të shkojnë. Kush i mbujti më? Po më kam se ose ja, dela atje dhe na tregon e historia të përgjithshme si follow the money, si punë bashës, e ke parasysh? Tregoj plak ti ku janë paratë dhe kush i ka marr kaq moroj mua beti. Po mira, po për çfarë mundoi çimin e shkretë Randell? Shkoi deri në Zvicër ai shkretë. Ora ju e shifshë se ishte një pjesë aty që ishte shumë e bukur, qofse ke pasur më japni një sekond ta aktroj diçka se me mos ama me talent aktimi ndërpë. I thot Çimi këtij e ke rrezikuar jetën edhe në një moment kthehet Beni thot një sekond çon. Jo. Ço thon? Çim. Jeta ime? Ku kam jetur më tashmë? Jo se nuk, kështu i tha me vërtet. Nuk më shkatrua jetën. Ja, më gruan, më fal, ish gruan e shkatrova. Gruan, po buri një herë vdes. Si? Hajde, uri me. Po pse më ne gjen gruaj vdes dy herë? Si ti më flokë ke bërë. Hajde, më ne hajde. Po bra. Po dëgjua ti se sa herë për më se desha dilet kjo vdekja ata, se thanë fund fare buri një herë vdes. Po pse më ne gjen gruaja vdes 2 a 3 herë sa vdesë. E dëgjua sa herë përmendi vdekjen, po do më vrasi, po më kanë kërcënuar nga liçeni. Jo po apo si nuk do të jetë gjallë në të ardhmen, a mundem vetë të mundem vjet, po do bëjmë një episod, do bëjmë një episod të dytë, po edhe mund mos jem gjallë. Me fat, fat. Shumë herë, çfarë tregon kjo? Sipas studentit tim që i punon baba në Zvicër me mall, shigri në intervistë nuk i foli popullit shqiptar, valla, dhe asnjë tonë në Shqipëri, por i foli Ministrisë së Drejtësisë së Zvicrës, dhe sepse po plotson këto dosjen për azil politik. Kto që nga këtu flika lepri. Po, po, më vran më prem, prandaj tha. Domethënë Çimi e paska bërë qokën me paklafe. Ka i bie. Por e me thon të drejtën, Çimi në fakt bëri figurë të mirë, se ka marketingu morë mirë. Pse? Pastaj andej nga fundi sikur e kapi situatën dhe i tha, jemi pak shpejtë 5 minuta kokë pikë. Dëshmitarit kryesor. Po, pas kishte kohë Çimi se fillonin lajmet nga dikaj. Jepi çik shpejt me skandale se fillonin emisioni tjetër. Po, ashi zgjuar Çimi se ai qeni Shkopin, çfarë? Gjithsesi nga kjo farse madhe presi episodin e dytë të intervistës te Novela. Çe mund të ketë prapë? Po mirë, tash kësaj radhe të presi mos ka ndonjë kështu ndonjë vrasje në një prej. Inshallah vdes njëri beso seriozisht, inshallah vdes. Këto telenovela shqiptare nisin pak nga dal, pastaj plasin fort. Ata plasin, ha. Po ndërkohë derisa të vijë ai moment mund të shikoni në Syri TV ripërsëritjen e intervistës 3 herë në ditë çdo ditë të javës. Po, ka mbush emisionin plot.
gjithsesi, edhe po nuk i dhan azil në Zvicër Tigrit, i ka shpallët e mbrojtura nga Luani Çuna. Ça Luano, kush ai Big Brother? Pupe Manzir. Nëse Rama i prek një çime floku Ahmetit, do të psoj familja e tij. Berisha. Ta Berisha. Mi paska dal në mbrojtje, mos i ka dhën tesën në PD-s Berisha këtij, ha. Po ç'ne që e mori në mbrojtje këtë tashi. Po normale bla se nuk lihet Tigri para mbrojtje. Do si është kafshë të zhduket, dakor? Ë vërtetë. Dhe Tigri në fakt nuk ka qen kur pa mbrojtje. E shikoni çto është Berisha për retrospektiv para disa kohësh. Të rëndë mbupe. Çfarë thoshte? Arben Tigri është në mbrojtje të plotës kapit të Ramës. Kapit të Ramës. Sa e lëshoi Rama e mori Berisha. Po se lë njërin tok të bjerë. U plak po ky, ke si ka Tigër më plak që ka qen. Shkon direkt tani nga ushqen më. Çfarë të merri më? Gati të fillojmë qyrjet edhe për këtë javë. Jemi në qytetin e bukur të Fierit, besi. Çfarë do shohim në Fier? Bukurirat e Fierit që do na i prezantoi kryetari i bashkisë Armando Subashi. Kurioz jam. Dhe mirë se erdhët në Fier. Se dgjetëm. Në qytetin e ëndrave. Në qytetin e ëndrave. Ja kënga. Në qytetin e ëndrave të Tudaj Forit. Pse është qyteti i ëndrave? Me pse është? Fieri realisht është qyteti i ëndrave sepse ja ta mendoj çik. Nëse ne themi që në Amerikë kush është i Zoti jepet mundësia të ecit për parojë etj etj. E njëta gjë ka ndodhur dhe në Fier. Pra, kush vjen në Fier dhe e mbështet suksesin e vet, të aftësit dhe të këpuna e ti dhe të talenti i vet, normalisht, Fieri mund t'i plotësojë ëndrat që mund t'ket. Pyqen ka qërështë të është, qytet magjike. Fieri, në këtë sens, mund t'jetë një Amerikë e vogël. Amerikë e vogël, Fieri, o. Dikur kishim ëndrën Amerikane, tani kemi ëndrën Fierake, të dashurmishë. Tjera, tjera. Po, le të dalim në teren dhe ta shikojmë që këta Amerikën e vogël live. Ha, ku jemi këtu? Tu në fakt mund ta konsiderojnë si një qendër kryesore për turistë. Në Manhattan le të themi apo downtown. Ti çfarë më ngrohi shpirtin sot? Që duhet qenë se ishit ju nuk paguajtën biletë. Korrupsioni direkt. Ora njësoj si në Amerikë aty. Nuk merrem me çështjet. Po duhet të rimulur se mund na dridhen gjunjë. Okej. Dridhen gjunjë mes pagu. Mirë duket. Tu mund tulem, mund të rimir këtu apo jo? Po, më mirë se të andej nga inceneratori është. Kënga simbol. E Fierit është vish fustanin me tokrava. Oh! Vish fustanin me tokrava, ato di vetëm i shkëri. Polifonia bjen plan të dytë. Ne kemi dëgjuar që edhe ditë të këndosh, edhe të kërcesh. Mandi kështu? Je gati për të na kënduar këtu? Një këngë nga Fieri. Jo, është burë serioza jo. Ja, bra. Sigurisht në... A i PD-s ka thënë gjithë? Në SBP në... Shkëndi? I PD-s? Po, po, kandidati kundështari juaj. I ka për namin? A i që... Ka thënë që unë ditë këndoj? Po, ditë këndoj dhe... Të këndoj, tha. Po, o, nga të më pyrë. Pas ka qenë ajo. Jo. Jo, që lidhe ka mandi. Ja, merë këngës, tha. Ka thëmë për vetën e vetë, ajë? Ne, pra. Ajde, vish fustanin me toka. Undes direkt mandi, jo. Fjera keja e kushtaba, leu e kushtaba. Ajde, da kënë doro vidur të abese, se s'ka mundësi, e. Ka futur monethe. Ora, vetëm ashtu këndon mandi. Pa kemi lalës. E, Fieri si Amerika, quna! Ky miq ishte Armando Subashi, jo Bideni i Fierit! Jo Bideni! Jo Bideni, i muzeqes, le të themi. Ore, shqyqyr që në Fier nuk ka kulla binjake, dhe se të nga kishim bërë sopa dhe disisit, për zotin, shqyqyr. Ore, shala nuk e marri vesh korçat, se të lëshojmë të gjithë për në Fier, dhuaj! Imaginoj! Nesi gati është, e ka pas gjithë mon fiksi. Lotaria në Fier, pa. Gjithë mon fiksi e ka pas Fierit. Nese, nga pot purit e Fierit, kalojmë tani nga qyteti ëndrave të Gjertë e qyteti ëndrave të Fred Belerit. Himara! Mishimara, po. Hajde shkojmë. Si po vete kjo çështje e Belerit në Himara apo? Çështja e Belerit mbar dhe vetë plak një çështje akoma më të madhe që unë dua ta sqaroj sot me juve të gjithë ju që na ndiqni. Jo, më thello. Shi, shi, që nga kështu Inception. Po hajde. Plase pupe, siga, siga. U arrestua për blerje e votash GKK-ja lënë burg Fred Belerin dhe Padeli Kokaveshit. Po, dimte. Po, ky ishte lajmi i vjetër në maj, duket ë, kur e arrestuan. Po, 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 jam dakord. Por për momentin, me gjithë respektin për Pandeliun, e lëm më njanë sepse nuk i plas trapi një për Pandeliun fare. Po, thuaj që do merremi vetëm me Fredi, nuk ka nevojë. Po. Mirë që te kam respekt, po. Pra, gjykata kishte dy opsione, ose arrest shtëpie ose arrest me burg. Për Fredi. Dhe zgjodhi arrest me burg. Pse do thoni ju? Po, pse? Pa ishte grek i poshtë. Kështu u tha, kështu u fol. Në fakt keq është ti jesh grek, por jo nuk ishte kjo arsye në rastin konkret. Kush ishte arsye? Arsyeja që e lën në burg është certifikata e gjendjes gjyqësore të Fred Belerit. Çfarë kishte certifikata apo? Për kontekstin tuaj, në certifikatën e shkarkuar nga Albania, Fred Beleri dilte i dënuar më parë. Pra Fredi është recidiv. Po. Fredi recidivi. Po, po. Dhe tani kur çudia këtu më fal? Pritani, çudia tani fillon. Burgos, pse të radhës po lutem? Burgosia e Fred Belerit u bazuan mbi certifikatën e të dhënë
të pavërteta. Si të pavërteta, më falni. Çfarë është certifikat me të pavërteta? Po, nuk është dënuar i sipër. Pritanin. I thirrur si dëshimtar në proces, punojësi i IT-s në prokurinë e Vlorës, në Ledion Jonuza, e deklaroi se kishte shkarkuar nga sistemi i certifikat të gjendjes zyrtare të Belerit, ku ai rezultoi i dënuar. Po, prandaj arrestuan. Po, edhe. Siga. Më vonë Jonuza i tha se kur ishte thirrur në SPAK, ishte kërkuar që të printoi një certifikat të dytë të gjendjes gjyqësore të Belerit nga sistemi. Po. Edhe? Në dëshminë e dytë rezultoi Fredi i padënuar. Jo, si ka mundësi që të pasur një gabim me Albania, se s'ne. Tani po hetohet mbi këtë gjë. Dhe si ka mundësi që nga njëti sistem të dalin certifikata të ndryshme? Si ka mundësi? Po do ke nikur dritë ato, s'ka mundësi tash të kusht. Nuk prek njëri i Albania, no. Po përveç iranianëve, jo. Do bëj skandal i madh ose ç'u bë atëre me ato kartat e identitetit para. Do plaste o ç'a? Ore qofshin të gjitha rastet. Qoft gabim, qoft me qëllim Beleri e bën një vit brenda brave dhe Jorgu vazhdon të firmosa ndonjë krau tjetër, dakor? Sa ta marrin vesh tas. Ku është gabimi? Firmos Jorgu, dhe nuk e di miq, por unë do guxoj ta them në këtë rast. Prit. Çfarë do thuash? Mos. E, këta po do duan ta fusin sa krau valla të nxjerrin kriminal me një klik. Po bravo. E rëndë është kjo. I bie që nuk kemi asnjë lloj mbrojtje. Siguria zero, çe. Po bravo. Zero, po ta pritoj Elbena që ai duhet, ai duhet laike për lesh, mbaron me fare, dakor? Po bravo. Prandaj, dhe siç ka thënë dhe filozofi i madh Xha Brau, ora këta të fusin në vetë gjallore. Mos eksagjerojmë tani, po hajde. Aktrimin e dogjit sot fare. Deri burg mund të bësh, nuk të vret njerëj. Ora kam seriozisht këta të fusi vërtet edhe të gjallër. Po, megjithatë, nëse tani kalojmë te një tjetër lajm me teknologji, se do të mbetemi teknologjisë sot. Që edhe ky lajm për nga konteksti nuk jep shumë siguri. Ja baba. Çfarë është ora? Çfarë firmoset marrveshja për ndërtimin e linjës kablore në New York me Egjiptin. Tha Rama, projekt ambicioz për të qenë kampion të inovacionit në rajon. Ma va. Kampion të inovacionit në rajon, por çfarë lloj inovacioni bëhet fjalë? Do asjaroj unë, më vojës direkt tani. Vlera e këti investimi është për logaritur 100-115 milion euro dhe pritet të ndikoj në zhvillimin e teknologjisë me fibra optike për të iqimin e interneti. Ja, që nga për internetin? Të iqimin e interneti. Po pse, kemi munges interneti, që alit e ka? Po mira, ore, për të punë e internetit, pse s'përdorim këta satelitet, i kemi paguar ata, i kemi bler. Pse merim me kablu? Sepse ne jemi mësuar të ashtrin kablin! Nuk i zëm bes, po se bam kablin me sytë tanë, kaq. Që që tradita, e? Nuk janë asë pagu, janë 115 milion euro kablu. Po, gjitha e kablu. Po, imagino sa i gjatë, në tjetë e i gjërë edhe i gjatë. Nuk duhet a imaginoj asë njërën për të dyve, plak. Por, gjithë si shtrija kablit, vazhdojnë edhe në fushet të tjera. Mos. Sa kalen kablu para futur. Shikoni një tjetër fush ku po në ashtrin kablin, quna dhe flasi pak për plagën ti me arsimin. Qa ka ndodhur të njërë? Asë që ka ndodhur. Shkolla e magistraturës lehtëson kriterit dhe heqë mesatarën mbi 8 për lëndët kryesore. Qa e bëng këta, vazhdojnë me këta vazin e ulljes e mesatarës. Ska njëri mbi 8 rezikë, normalisht që do bëjmë. Ure i fshin më elitat, e fshin atë që ishte e parish me dikur ma jo që duhet punoje shumë e tira tira. Ure do karem nga ullja në ullje. Do arim në pikën. Ullje vë ullje, pra, kam serozisht. Do arim në pikën që kush dit le zoj një fjali nga vlimin dhe në fund, pa ngecur, do marrë shkollë direkt, mas e shkëtësor. Diplomat, direkt. Mirë, këta i mendojnë këto pasojat e këtyre që bëjnë apo jo, çfarë bën shuka? Po i mendojmë besa, po nuk u plas trapi fare këtu jam rregullare. Ose është edhe kjo tjetra që se ne ndoshta jemi më ngushtore. Çfarë është? Sepse në fakt po ta shohësh nga më mirë, mund të ketë edhe një të anë të mirë kjo punë. Po çfarë thua? Çfarë anë të mirë? Ulja e mesatares, çfarë? Po pra, të dalim çika xhaketa jam. Po për shkak se tani kam mundësi të përfitojnë këtë profesion edhe njerëz që më parë nuk e kishin, dakor? Këtë mundësi që për të përfituar. Po, mesatarja prandaj që mos ta përfitojnë ata që nuk e kishin, që ishin cop-cop, kupton? Ore, shikojni një aspekt tjetër që u jep mundësi edhe shumë njerëzve të tjerë. Mes këtyre mund të ketë talente për shembull. Talent. Pupe të lutem. Nga muzika në drejtësi, Çileta Xhilaka diplomë për kriminologji, sapo mbylla masterin. Sapo mbylli e masterin dhe hapi para një karrierë të re. E pa shiko, dajta që të Çileta mund të ketë qenë me 10, mos e paraqikoni juve dashur. Po, plus që të gjithë meritojnë një shans pavarësisht se ka qenë çaj le të themi këmtare. Këmtare. Pa të thash dhe unë më çuna, të thash dhe unë, të gjithë meritojnë një shans, kështu që i bëj thirrje ministri i arsimit. Te e që i farë me satajnë nga çdo degë buçme. Nga çdo degë buçme. Të rezikohet dhe Skënder Gjinushi pasaj. Ure, ti flamur, qa shkollet do bësh kur ti që të farë me satarja? Më thuaj moti, aman. Pse s'ka me satarja flamur? Kirurgjin kam kefun. Po vetëm se më dritën pak duha. Po, edhe pak goja le firë. Kirurg do bësh gjanë, kirurga. Po sa të mbaroj shkollet flamur i la, shojmë ca reklama se...
Gati, ja ku lidhëm, qa shkuar atje. Qa po ndodhër? U flamur, pe ke kuptuar gabim, ore, amanur, mos u dëshpro, mo amanur, bur. Qa po ndodhër, e zi, qa po ndodhër? Se po qenë flamur, jo. Po ka lezuar të lajmir, ba, që po trathove fute shëmburgo, bur. D'akor? Dhe më pulli belaj me këta, u s'ku mbajnë vetë fare. Pas ka të dashur, komplimente, flamur. Ore, po thuaj flamurit, mos këtë friko, se me moshin që ka, se ka burgo. Ore, 100 vjetë që të bërgë. Po jo, më qura, nuk e ka halin aty, më ka halin se, po, mos i fuzi këtë, dashtore në burgo, bur, se është e martuar, e. Gabim ordinezi, ha? Po, më bërë, disi është halli këti, më. Ka halli që nuk e le dotë, se po e lash 20 vjeqe, dhe ka frikë se mos i shkaktone i traumë psikologjike të shkretës, më. Më presi da marë për flamurin bje botës. Dalo, dalë, tuaj që nuk është këshu lajmi, ose nuk është që kush trafton futet në burgë, e kanë kaj që këptuar. Ura, atë i thash dhe unë, atë i thash dhe unë, ri qetë të mu, ri qetë të regulojmë. Përmblidhe vetë. Dhe të bëjmë pra një sqarim mbi këtë lajmë që ka të ronditur gjithë dashtorë dhe dashtore të vërdalë këto që janë. Plase pupe, plase të sqarim dhe quat se kanë halët të mëdhaja. Zbulojnë ndryshime dhe kodin penal, bigamia dronët në burg deri në 3 vjetë. Po, dhe për të ilustruar bigamin, pas kemi marrë një rast shumë të veçantë, një grua me dy burra. Yes, indeed. Kakofoni njerëz dish aty. Yes, indeed, the way I like it. Është rast i rrallë, por e kemi bërë pa barazigjinor, po, për barazigjinore çuna. Zakonisht një burr me disa grapë. Atëre, në ligj nuk bëhet fjalë për tradhira, por për bigamira. Pra, më ndihni pak te pika e parë që është dhe pika kyçe kësaj gjëje. Mbajtja dy ose më shumë martesash në të njëjtin kohë, apo bashkëtesa me një apo më shumë partnere, në të njëjtën kohë dënohet me gjobë ose me burgim deri në 3 vjeça. Dale, ktheun çik njëri. Po, ajo bashkëtesa me një ose më shumë partner, çfarë do të thon tani, ha? Po, nuk lejohet të bashkëtosh as me një. Yes indeed. Futën brenda të gjitha që jam keq akoma si lajm. E, po mirë kanë Allah, o marto ose mbaj dashtolla. Çao kjo bashkëtesë, ndaj mendin, çfarë do bësh Allah? Ai gabim s'ka mundsi aty. Pastaj rëndësi ka që nuk ha burg, po mbaj të dashtore. Kjo është më bukur. Ne këto deshëm sqaronin, po na dolim keq, po. Po pse bëra këtu no, o zotri, për gjithë për këtë punë bëra. Prandaj mund të tradhoni të dashur miq sa të doni, sa të doni. Mesazhi i tij. Mesazhi i gabuar ose dëgjoni njerëz. Vu. Nuk është gabim, nuk është turp të tradhosh plak. Turp është kur të kapin duke tradhuar. Ai është problemi, po. Dakor? U sqarua të gjithë ju, sidomos zona e bllokut e çfarëmban 313. Në rregull jemi. Dhe tani pasi sqaruam edhe këtë pikë, le ta nisim këtë pjesë me lajme nga bota. Pasi kemi lajme nga bota. Është pjesa e lajmeve nga bota. Protesta e të blegtorëve në Gjermani, Itali dhe në Francë tani u bashkojnë edhe protestat e blegtorëve belgë. Dhe belgët, dhe si që të dajmi, protesta e fermerëve në Belgjik, 15 traktorë kanë zbakuar për balë shtëpisë të kryeministit belgë, Alexander Delcroix, falë. I kanë zëndere në tjë. Me qa qëllime, apo si është presioni? Ajë, imagino pak të shkojnë blegtorët tanë vla dhe të blokojnë surelin me traktorë. Imagino që ndodhë, dhe? Me shumë mundësi, rama do t'i vërtë punoj bacen, jo. Kjo gjë në fakt është e pamundur, Gerdo, sepse këta tanët nuk kanë leka për naftë, vla. Se kapi surrelin njerën dhe maloria. Nuk kanë traktor fare të patë. Gjithsesi, po ju thosha që Evropa nuk po kalon ditë e saj më të mira. Dhe si dhonat i lafit, kur të vjen e keqja, vla, hapi deriçkën që të jenë gjitha vërdalë. Evropianëve do t'i shtojt edhe një hall tjetër që vjen nga Amerika. Shive perlën, shive. Biden shkakton panikën e Evropë, stop eksportit me gaz të lëngshëm. Po çfarë po ndodh kështu? Po bra, po mos ka bërm, mos ka qenë kështu valla, për gjumës, çfarë? Ka qenë nga kulore. Batut. Çfarë është kjo? Çfarë thoni ju, pasi detyroi Evropën t'i thoshte jo gazit ruse, të vrarë totalisht nga gazi i lëngshëm amerikan, një mëngjes xha Biden u ngrit nga gjumi dhe papir laçë që janë pikë sabaut, u kujtua se gazi i lëngshëm që nga i dëmshëm për klimën e plak. Jo, jo, ç'ne kështu, ha? Po tash çfarë bëjmë të frymë sy të gjithë, ha? Po bra, o Putin ku jetë? Po Putin shtype. Po. Fillojmë prapë me qymiro tash, pa punë. Jo ngelët. Qymir. Ora evropianë miru a bëri se vetë arritën në këtë pikë, vëlla, dakord? Kusurin e tyre po lajn tani. Problemi im qendron se amerikanët i prishin ëndrrën dhe Berlinën pa llogut e pap. Çfarë thua? Zgjuan dhe Berlinën. Çfarë bish tjetrën? Gazi i lëngshëm natyror nga Amerika në Shqipëri, Balluku, Vlora, qendër rajonale, përfitim për të gjithë Ballkanin. Po, flak Ballkani. Po, dikur këtë, kur ishte ky lajmi? Këtë thoshte La Bella Bellina në mars të 2021-shit dhe bab. Po, është atëherë kur ishte Putini i keq i gjithë botës. Kur ishte por, sa keq tani që iku shanci Vlorës për të bërë qendër e Ballkanit, ore, nuk e do njerë Vlorën as amerikanët se duan. Do ta kërkojnë në Vlorën.
Falenderojmë Departamentin Amerikan të Energjisë dhe Ambasadën Amerikane për këtë bashkëpunim mbi partneritetin strategjik midis Shqipërisë së bazë. E, nuk e themu këtë më. Thoshte prap Belinda diku. Po, strategji e bukur, strategji. Po mirë, po tash i kanë thënë që për këtë bashkëpunimin e dytë apo? Po, për këtë futjen kështu. Për momentin çuna po mendohet është në proces mbijetimi dhe gjithë kjo. Si t'ia bëjmë me gazin apo? Një zgjidhje mund të jetë vajguri për shemb. Ah, shi. Ne kemi traditë vajgurin, marrim me. Edhe katrani nuk është keq në këtë pikë. Çdo gjë që digje to, hajde. Katranin e pimne. Po nejse, le të mos bëhemi egoistë se ka të tjerë që kanë halle më të mëdha se ne vëlla, ne s'kemi halle fare, jemi mbrëmë. Afrika. Këta janë zelenskianët plak. Harruat i gjithë madhe juve. Zelenski ka pranuar ngërçin e ushtrisë së tij dhe ka bërë një thirrje për më shumë armë. Ne kemi nevojë për mjete moderne, tha. Do të moderne këtu. Po pra, gjë e re kjo, gjë e re, nuk e di. A mano prapë me këto lajme valla çfarë bën? Po kanë një lajm tjetër nga Zeloja që nuk ka të bëjë kështu me kërkesa armësh. Po Evropa s'ka vajguri këtu armë valla çfarë. Ora secili ka hallin e vet më plak. Pse i bini detektive? Nuk është hall i vogël këtu, dakord? Po mirë, dalet ku i çojnë gjithë armë këtu, se vetëm i çojnë armë këtu. Po pra, zakonisht kërkojnë municion. Dhe armë t'i ke. Sa të themun valla. Pastaj këte nga Rusia si suan kuan një për armën ta. Ka shumë pak ta. Po dalë, dalë, ju kujtoni se rusët nuk kanë hallë plak. Ju kujtoni se vetëm Zelu është ka kërkesa. Hajde flasim për hallë ruse. Urdhro pupe, kanë nga hallë ruse. Shikoni pak hallë të ruse. Rusia në hallë të madh Azerbajxhani i furnizon me 4.2 milion koqeve. Pas ka kapur keq ta. Pas kanë mbetur pa pula atë shkëndër. Ja vran ato plakat e Ukrainës ose. Ato e fi, ëh. Ora tallë tallë ju po rusë valla, për bërusët mungesa e vezës është fatale komplet. O pse kështu? Ora e kam si njëri shik. E di un pse është fatale ta. E mort. Po se me vezët ti bën majonezën, edhe me majonezën ti bën sallatë ruse. Po ça thua? Sallata ruse nuk është as ruse njëherë, ça. E ka logjikën e ka. E pra po. Po ikit lexoj rutinën. E pra, haj, se e di vet tani. E kuptoj. Nuk ka nevojë ti thuash gjë rezi, mjaftoj ai shikim. Kalojm tani lajmin e fundit për këtë pjesë makabër. E mbylli me kafshë çuna si gjithmonë. Këtu dua të vinë ndihmë publiku me njëri, lutem. Çfarë hapet televotimi? Po pra. Jo, do thjesht pyetja, do pyes flamurin e Lutfiun, më mirë derra valla apo zhaba? Çfarë pyetje është kjo, më fal? Un jam për derrin. Po normalisht. Un jam për zhabën. Vetëm të skuqura me vesh. Pas ka kërkesa më, po fal për çfarë flasim, për gatime po flasim më rezon. Okej, çuna fitua zhabat e flamurin e vesh, nuk kanë si futajmi po me plasë. Do bëftë mirë, po. Gjermania do ndërtojë një tunel prej 500 mijë eurosh për zhabat. 500 mijë euro, çfarë bëhet kështu? Çfarë po çfarë tuneli është antiatomik për zhabat, çfarë? Ideja është e tillë për të shpjeguar ju që ja ndiqni nga të shtet kontinente kësaj bote. Për shkak se popullsia amfibe po zvogëloi. Politikanët vendas gërmuan thellë xhepat e tyre dhe nxorën 500 mijë euro për të mbrojtur zhapkat. Po, aty në fakt nuk është tregon se po zvogëlohet kjo popullsia amfibe nga fotoja. Po mirë, tash këta kanë lek për zhapat dhe nuk kanë lek për këta lektorët që po protestojnë. Yes indeed. Dhe në fakt shoqata e taksapaguesve është acaruar shumë me këtë vendim. Jo, jo, vërtet e ke. Si merri madh. Madje i ka kërkuar politikanëve që të gërmojnë pak më thellë xhepat e tyre për të shpëtuar dhe lektorët ndërkohë. Edhe çfarë thanë politikanët? Ata përgjigjur duke thënë se zhapat nuk e prishin klimën si lopët. Pra, kaka e zhapës mirë, kaka e lopës keq. Okej, po, ta dëgjojnë këta lektorët tan dhe ti futen shtimin të zhapave tani me lopët. Ure, nuk do ishte keq, ore. Sigur lekët që kanë shkuar për inceneratorin të shkonin për zhapat plak. Imagjino ku do ishim tani, do kishim suduar Ballkanin me zhaba. Zhaba shqiptare. Do na quajnë zhabaxhinj të Evropës. Tani do dashur miq, hapni veshët se erdhi momenti që të bëheni milioner të gjithë pa përjashtim. Si do bëhemi? Ja, me këshillat e Nadirit. Do na tregoj sekretin? Ja sekreti se si të bëheni të pasur. Ju këshilloj ta ruani këtë informacion sepse do t'ju duhet. Si sytë e ballit do ta ruaj. Bile mos ja thoni njeriu. Milionerët nuk do t'ja tregojnë kurrë këtë sekretin. Legjenda. Mirë që kemi Nadirin, Prometeun e lekut. Por nëse nuk mësoni se si fitojnë para ndër saflini, nuk do të bëheni asnjëherë i pasur. Tani po ju shpjegoj se si. Ja, pra, hajde shkrepë. Për shembull, dikush jeton në shtëpi me qira, harxhon çdo muaj, ndër vite janë mijëra euro. Për shumë njerëz është diçka rutinë, por ky është një shpërdorim, sepse nëse investon të blesh një shtëpi, ke fituar 10 fish. Ka gjëzë, ky pranë shtyn të blen shtëpinë. Që ka bërë agent imobiliar në Dini. Tani do t'ju bëj një pyetje. Çfarë do të dëshironit? 1 milion euro sot apo një kapital fillestar prej 100 darke për 30 ditë? Ju, çfarë do të zgjidhnit? Cila do të ishte përgjigja juaj? Po, më lër pak të mendohem. 1 milion euro direkt ose? Padyshim, shumica do të preferonte 1 milion sot, apo jo? Po. Gabim. Mos. Nëse do të zgjidhni 1 milion duke qenë të paditur, ato do t'i prishni brenda një kohe të shkurtër po, dhe nuk do të dini t'i shfrytëzoni ato para. Ka besim fare te ne.
por nëse do të zgjidhnit 100 darkë për 30 ditë, do të fitonit mbi 5 milion euro në muaj. Jo, po, e dëgjuat mirë, sepse në bazë të investimit, 100 darkat dyfishohen. Ditën e tretë shkojnë 4 cent, ditën e 7 64 cent e kështu me radhë. Po na fton të investojmë 100 darkë atë besë, ha? Si ti investosh? Nuk e ta absurdi, duke blerë shumë çakiza mbas. Tani ju ripyes, çfarë dëshironi? 1 milion euro apo 100 darkë dhe njohuri financiare? Unë prapa ato 1 milion euro do merja. Po, mirë investo ato, fitoj 100 milion në fund muajit. Kalofshi bukur dhe mbajeni mend këtë video. Po, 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 oreç të bëhemi milionerë si puna jote. Po, më mirë se na dini magjistarë se është ekonomist edhe pra. Nëse do një ekonomist të vërtet, tani lidhemi direkt dhe pas e ky na tregon ndonjë gjë të hajrit si të bëhemi milionerë. Po, më në fund. Kemi ekonomistin Enrico Cego. Mirëmëngjes dhe mirë se keni ardhur. Mirëmëngjes. Edhe me energji. Kënaqësit ju kemi, ndërsa duket sikur euro ka marrë arratin. Për fat keq. Nga ana tjetër, ato që kishin lekë euro kanë dalë pak në humbje. Po, jo pak, po. Kush e ka parë? E mori për vete kë akuzë. Të gjithë kush ka para, që të jetë i sigurt që nuk do humbi. Për të fituar nuk dihet, po që nuk do humbi. E sigurt, nuk do humbi. Laf ekonomisti. Hajt. Ti ndaj lekët në tre pjesë. Si? 30% lek, 30% dollar, 30% euro. Po, po 10%. Edhe sido që të shkojë kursi i këmbimit, janë janë rregull. Janë rregull. Harroj një 10% që ekonomisti. Për qytetarët e thjeshtë. Po. Kam unë për shembull 15000 euro. Pas kanë shumë. Ndaj me përqindje, me 5000 euro, 5000 euro të tjera ti bëj lek, 5000 euro të tjera ti bëj dollar. Gjeni, gjeni. Po pse 5000 euro 30% janë? Haqë del atë. Janë. Janë rregull. Interesante kjo. Go with the sea, my baby, so beautiful you are. Go with the sea, my darling, completely to the far. To the far, e, se kam brendin e prak. Ja bërë me hilë, nuk i dhe që të këndoja. A, jam për qepe, shifni ma. Mirë se u rikryet në këtë ndjesi. Fihile. Të gjithë ju që na ndishti nga të gjithë kundrejt e kësaj bote të trazuar. Ure, qa jeni ju? Australi, Chicago, New York, Astir, ku do qofshi. Australi dhe Chicago, si do mos. Salu. Dakordo. Hymë dali në këtë pjesë simpatikë të këtë emisioni simpatikë. Ta shmë është traditë që në këtë pjesë të emisionit, me titull Armiku i Popollit, të vlasi për anën mikroskopite të kësaj bote mizore. Mikroskopite? Mikroskopike, për mikroskopite e kapet i pajtë të ashtë. Për viruse dhe kësi gjëra shuna. Yes. Jo, po për mënde pra Vuanin, unë të ambyllin këtu t'ja kalojmë linjë pra në verës se për në pretë. U është bërë Max Vuani, ja? Pa shiko, nuk është asë profesionale, dhe ashtë të flasë gjithë një për të njëtë një burë edhe. Dale, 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 dale i quna dhe ngrini frenat e dorës një, d'akord? Nuk flasë gjithë një për të njëtë një. Problemi është se gjithë një ka një gjë për të folur për këtë të njëtë një që ne flasim gjithë një. E humbëm profesorin, e humbëm e ikon. Ore, thjesht mos fol për Covidin, kaq. A? E pra. Lezece, më, dakor, dakor. Nuk flasë për Covidin, nuk flasë, po aplosoj dëshirë kësa edhe. Atëre flasë i për ebolon. Qa, si, flasë i ebola prapër. Jo, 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 qëtësoni, më qëtësoni, si meni më la, o, mos prapër panikë, për tire ku shbërë mëndja virus, la, bëhet fjalë për një heroin të ditëve të sotme, që i ka shpallur luft e ebolës. Tek pull, vetër, ha? Tek pull, ja urdronim. Doktoresha hyrë në histori dhe bën laj vaksin e ebolës. Aska dhe vaksin për ebolë nuk e ndje. Sa kolla hyrë nësot një histori, e? Pse e ka bërë, apo ka plas ebolë? Ore, përsi po a them, jo, o, s'ka plas ebolë. Po pse e ka bërë kjo? Nuk ka ebolë as gjikundi, vla. Ua thot dhe doktoresha arsyen se pse e ka bërë vaksinë, se më të shmëndët. Dale, sika, sika, lajmi tjetër po betë lutem, arsyen e kësaj kanare si ka bërë vaksinën. Edhe pse nuk ka asnjë rast shpërndarje në botë, njerëzit duhet të jenë të mbrojtur. Ah, shiko, këtë ka thënë para se të bënte vaksinën apo mbas, që ta dimë është gjallë akoma apo jo. What the fuck, man. Po mira, ka thënë edhe vetë që nuk ka asnjë rast shpërndarje në botë. Po, pse duhet kjo mbrojtje? Po ta kemi pra në gjendje plak. Ja plas ja bula ndit, çfarë do bëjmë ne pastaj? Ta kemi në gjak këtë, jo në gjendje. Po sikur mos plas kurrë, pastaj si bëhet apo? Ta kemi në gjak. Po, po, pastaj plas ebula, do të nëse kjo vaksinë ka kaluar gjitha testet në kohën e durë, ta bëjmë ne. Po ta bëjmë ose? Ah, dale, dale, po pse kur doni ju, kështu e doni ju? Po si. Ora do bësh tani është jemi të sigurt, do të jemi të shtrënguar të gjithë plak. Po mira, mirë, shikoj, sa viruse kanë në botë tash që shkaktojnë sëmundje, i bie të bëjmë pafund vaksina ne që të jemi të sigurt, ha? Ti bësh ato tëra. Kush i ebola, ku ka ebola në Shqipëri atë bën? Ethe, hajde ti. Kush i paguan gjithë ato vaksina pastaj apo janë falas? Ua, të zmerrshëm, po pse të pagesë angeli puna? Po ku ka çmim jeta më, o plak, je interesit apo jo? Tha se kisha mos shpojshë shumë por. Po kanë çmim vaksinat e këtyre, po mirë këtë. Ky është problemi, se bëjnë gjithasë produkte dyqani atë. Yes indeed, yes indeed, por çështja
që ju e shikoni çdo gjë të zymtëm. Ne kemi fajin këtu. Kudo do ketë diçka sipas jush, vëlla, dhe kështu që kalojmë tani një lajm tjetër që ka të bëjë me mbrojtjen dhe sigurimin e fëmijëve nga bota online dhe ku kam dyshimet e mia? Po pra, këtu na dila të bëjmë sigurinë e fëmijëve, çana. Unoni, Kongresi Amerikan ka bërë tjetër maskaradë me këto informaticienë, dakord, dhe ka bërë seancë ndëgjimore për sigurinë e fëmijëve online. E po mira fëmijëve u duhet siguri tash nga interneti. Po nuk se kuptova çka ka për të dyshuar këtu. Tashi këta pedofilat janë në kongres. Kujdes me fjalët, kujdes një. Edhe nuk është kjo. Kemi fakte. Ideja është e tillë. Nuk e di pse kam një fije dyshimi që Kongresi Amerikan çuna nuk ka shumë mendjen te siguria e fëmijëve. Por mjafton të dëgjosh një pjesë nga seanca simpatike me CEO-n e TikTokut dhe shihni çik çka perlash ka qenë aty. Shih pak. So you said today, as you often say, that you live in Singapore. Of what nation are you a citizen? Singapore. Singapore. Are you a citizen of any other nation? No, Senator. Yeah. Have you ever applied for Chinese citizenship? Senator, I served my nation in Singapore. No, I did not. Do you have a Singaporean passport? Yes, and I served my military for 2.5 years. Do you have any other passports from any other nation? No, sir. Your wife is an American citizen. Your children are American citizens. That's correct. Have you ever applied for American citizenship? Not yet. Do të gjej një lidhje me Kinën, apo? Senator, I'm Singaporean. No. E tani më thoni mua ju mua, dakord? Ku qëndron siguria online për fëmijët këtu, ku ishte herë? Po mirë, ndoshta ka se mos i sulmon Kina fëmijët në këto lojrat online që luajnë. Duhet i bin Kinës me çdo kusht atë bërë. Ore, po thuaj atë apo po thuaj atë apo duam kontrollin e plotë të dhënave të TikTokut, sepse kemi dyshime të forta që ja ke dhënë Kinës. Dhe nuk mund të ketë Kina, por nuk i bëdhëm ne të parët. Kaq më vepër, më mbet shtet. Mërzitet Kina pastaj po a tha kështu, po. Pastaj dalë se do filloj dhe Kina pastaj të mbroj fëmijët kështu me seanca të tilla dëgjimore. Seanca do një sa perverse ti ngjall këtë fëmijë Kina për fëmijët. Ore, po pse kështu nuk kuptohet që fare më plako? Po hiç nuk kuptohet. Po na mbyti teatri. Tri më burë gjitha ndemë dhe ke vërre këta sa më ignorant janë aq më kompetent bëjnë. Po qa do bëjmë, ku do vemi? Quna, unë do iki një Japonilo, do iki tjetoj atje. A, dhe rruga mbarë. Nga e nëzore këti Japonilo. Bëjmë një thirje, na duhet një prezentu si ri. E, kështu si që është bërë Shqipria, unë kam avantaj shumë të malë, se s'keni për gjetur. Ore, me Japonin që i dhe kishtë njërë pafënjë. Sepse në Japoni o plagi ka zgjidhur të gjitha problemet, nuk ka as korrupsion, as mashtrim, as halli, ata shohin as ëndra burr. Ka probleme fare. Po mirë dike për Japonin, por na konkretisht çfarë do të thotë? Po kaosi ka kudo ka probleme. Ore, ua them u që në Japoni nuk ka valla. Ja, o po vëmë, nxir pak të lajmin nisë ko shiva. Derrat në kafe, valla. Dakor, çivi çik se Japoni hapet kafene. Japoni e kanë hapur kafenën e parë për derra. Po, çfarë lidhje ka kjo me korrupsionin? Ore, ju tani brisni të lesht apo jo? Kjo tregon që i kanë zgjidhur të gjitha apo valla, dhe s'kan asnjë, s'kan çfarë bëjnë më fare. Hapi kafe për derra. Ku ti vetëm mund të hap kafe për derra, ha? Po mirë, po si funksionon kjo? Vin derrat, pin kafe aty, ç'a? Jo, më jo, është vetë ku pin kafe njerëzit, po kafe derra për këmbë, hyn për shal deri del te. Po pse pikrisht derra? Po gjëra kafe për njerëzit apo kafe derra aty domethënë, kështu i bie. Po pra, ç'a ka? Në Shqipëri kemi qytete plota që ka dera në përkëmb, për shkak të plotit. Imagjino sa para jemi. Ja futim Japonisë. Ja futim Japonisë. E po i bie që s'ka korrupsion as në Shqipëri pastaj. Ka lidhje, ka ça logjike. Po na ik, ne jeni që rrofti kemi folur 3 sezone për këtë halë vënë, jeni interesiva. Gati, tani është momenti ta lidhim me Ninin, vajti ora këtu. Aty në studio e kemi. Po jo atje më mira, po jo atje më, se nuk do i vëm dy kështu. S'ka sens se jë ka pa jo e ka aty. Ishi dobët, po ne vrik edhe kanë vriku sa vjen e po dobsohet akoma sa i ka vetë xhaketën. Po çfarë i thotë Ninë, jo atje po aty, po do. Po çmau që mendë. Po ku e vure me atje ku ke vënë atë tjetër apo? Ngrije lart. Nini, çfarë po bën këtu? Na. Çfarë po bën? Po vendosim kamerat që të kontrolloj mirën kur s'jam unë në studio. Çfarë po thirr? Po vendos kamerat, po i vendos vetë mira për të kontrolluar veten. Seriozisht e ke thirr? E moje, pse çuditeni se të gjithë po e bëjnë? Kush more? Madje tani është turp të mos kesh kamera në shtëpi për të prigjuar gruan. Shka za mira ke aty se 100 ta vash. Po, ne të mësuam që mirën e pas ke gruaja pas ke marrë në punë, nepotizëm. E po ja e morët vesh tani. Kështu që unë në rregull jam. Grua e kam normalisht, do e prigjoj me kamera dhe do ta mbyll brenda. Po jo, re çfarë thotë? Po kjo nuk është e ligjshme kjo Nini. Po, nuk është njerëzore kjo Nini, është kafshërore. Pse e bëjnë të gjithë atëra? Apo nga që burrat në Shqipëri janë aq të prapambetur sa që mendojnë akoma si në mesjet, sikur gruan e kanë pronë të tyre. Po mi tash nuk e bëjnë të gjithë tash. Sa kemi këtë mendje? Po, po. Për ta tipat mund ta thuash, kta që mbyllin gratë brenda në mesjet jetojnë akoma, çfarë thua? Jo, nuk më bën sens. Çë?
Ku ka patur kamera në mes jetës? Çfarë lidhje ka ça ngatron gjëra dishte si koncepti, çapo. Nëse mos e thuaj as me shakak të punës është shumë e rëndë ti nini tash. Po pra, plus që është edhe rasti përsëritur tani afër ishte një tjetër më duket, ëh, që ishte kishte blinduar me kamera gjë. E mohoi kjo e fundit në fakt. Ashtu ëh. E bëra vetë sa telefonin e theva vetë, kamerat i vendosa vetë edhe derën e kyça vetë nga jashtë. Çudi, çudi. Do ke nxjerr dorën kështu si në kukull aq poshtë. Ka dalë nga dritarja, ka kyçur është futur prapë, ëh, ashtu ikën. Nuk e di po si doshë të jetë. Se pasaj i bie shumë, pasi gruaja ka bërë kallëzimin, ky e ka kërcënuar edhe ajo është trembur. Shishi, e ka, i punoj trurim në fund. Po, kështu i bie, normale, se të shiqet. Po, ose dhe mund këtë patru frika, ajo është trembur, po gjithë, se frika është... Si, bëhet në këto raste, nini? E, po tani ju mua më pysni, le ta zgjidh policia, të mos e arkivojnë çështjen siç bëjnë zakonisht, po ta mbikëqyrin. Madje ti vendosin edhe kamera edhe ta mbyllin në shtëpi atë tipin që ta shikoj ai sa bukur është kur të mbajnë peng. Ne, morë vesh domethënë. Po, po, e kuptove sa të merresh me është të mbash dikë brenda. Jam dakord. E, kështu që kujdes me mirën apo jo? Jo, jam dakord, do e lë mirën të dal, po kamerat nuk do të heq. Po mirë, shumë mirë, po. Ore, gjithsesi nuk është dorën tënde, do e lë mirën të dal. Po, do ta lë. Pse do ta lësh? Është në dorën e saj, po doj del apo jo? Si po të doj del, po pse më në dorën kujt është ti titri? Dorën e saj është dorën mirës është. Jo, më ja këtë se kisha menduar. Mirë, po ja që tash ishim më tha ty do e konsideroj dhe seriozisht ta kam. Po ajo s'do vetë të dal, ora nuk do vetë, se unë i them dil po s'do. Ashtu ë. Ça po thotë? Dil me mira. Ça thotë? Ore. Shko unë sa. Dil. Ma tash ishte ora. Nuk s'do të dal. Po dil me dil më. Po dil me pi një kafe aty me. Dëgjoj, dëgjoj, do na thuash në një lajm tjetër lekë këto budalli që nga showbizi më mirë. Po pra, mirë, se rëndove shumë situatën tash. Keni të drejtë. Fort, hajde. Keni super shumë të drejtë le të flasim për showbiz, për gjëra të lehta, për limonata. Dëgjoj pak të lajmin. Deklarata shokuese e shpat kasapit. Kam dhunuar ish të dashurën, po isha i ri atëherë. Edhe ky. Prap me lajme me dhunë ti. Po, të të dhunoj edhe shpat kasapi or ti. Unë nuk e kisha falur vetes. Ore, nuk është atje e keqja, çfarë thua ti po ky? Po bra, po. E ka thënë kështu sikur ishte hiç mos gjë ajo, e kaloi kështu si. Po bra, më se ka qenë i ri atëherë atë bra. Po bra, po. Çudi që e tha kështu ha për fare. Muam duket shumë normale, ëh, madje edhe shumë mirë ka bërë çka ka thënë, se i doli emri prap në lajme katranit Morica klikime se kishim marruar që kishte nëna djal dukat edhe që ekzistonte. Në fakt e kishim marruar. Asa nuk merren ashtu klikime tash jo, që kjo mënyrë kështu po kjo. Po pra, mënyra është ajo besi, pse? Po ka mënyra të tjera plota. Ora këngë të bënte një. Po pra. Po pra, bravo. Bravo! Çfarë po thuat ti ku trojti? Jo, jo, nuk duam këngë të tjera nga shpat kasapi. Më mirë këto lajmet me dhunë se sa ato këngë të shplara, ama se... Po, më mirë të nga ra shpat kasapi se të me këngë të rejtu. Më mirë shpulla, po. Ore, në një lajmë padhunë ato që do në asilësh apo jo? Kemi kur në një kuriozitet një interesant apo do flasim për këto budalliqë? Lajmë interesant. Ore, e kam një lajmë interesant. E pra. Lajmin e Charlesit, që është me kancer. Në brejtë të shtjeloj? Dhe këto janë e gjithë me së mundi. Qarë do thuash për ata një? Aman, shiko sa interesante është, do me thënë që punon të rjetën, në momentin që kërkon punë, të zesë së mundë, e shkon që punë atë dëmëndam? Po jo, s'ka lidhe, qa lidhe ka. Jo, s'ka lidhe. E ta shikoja, i shkriti dhe shkriti. Jo, s'ka lidhe, bile, tani që po e mendoj, do me thani, se mos kemi fatin e qarë si ta mbyll dhe vlaj për sot. Pse, ke punuar shumë sot? Po, sot kam punuar shumë. Po këto kamerat këtu mbrapa i vura unë vetë, do me thani. Po, ti së muri e po. Vetëm këto dy fundit kërëja që në Lamira. Ja ta shkriti bëjmë që këtë me gipsat pjesë në të tazajmë që këshu. This is the end, my only friend, the end. Kërë ka profeja, Andrea. U përqeo kjo të nga? Me zi papricja. Po më ka profeja. Kjo të regon që jemi në pjesën e fundit, this is the end. Kjo të regon që fatë kejsi ishtë erë në pjesën e fundit të kësa jo diseje magjike që të pasuron shpirtin dhe të lartëson mëndjen. Po, dale një, se kemi dhe ca për të folur, pas e të mbyllim. E, ure quna, kur poria në nga mrava, merdin më lindin mëndin i pytje. Mos, mos. Lindin pytje atire. O, s'duat atë gjoj, bre. Qar ishte? Ore nuk është nevojë ta them valla, nuk më duhet fare të mendim juaj. Disi është punë, më çmendet fare. Po sepse pas pyetjes më lidhi dhe përgjigje, jam rregull. Po e me rregull, ai vazhdoi me emision, shqyr jo. Po vetë kot tash. Në fund e ke çuar një gjë në fund, hajde. Hajde do ta bëjmë tash këtë emision apo. Po patjetër, patjetër, më thash të bëjmë muhabet me ju, se ne për këtë emision jemi këtu, për këtë punë jemi këtu. Hajde. Nëse dua ti kërkoj ndjes publikut që na ndjek. Se e di që jeni lodhur me ankesa, por ke ç'a? Se më ngecë një moment dhe thashë se më thirë. Po jo, një sekund se kam atë tjetër. Ne, e di që jeni lodhur me ankesa, por edhe këtë pjesë do e nisi me ankesa. E, po nuk kisha dyshim e fare për këtë pjesë. Po, edhe mirë që kërkoj ke falje një. E bën mirë këtë punë me ankesave, po. Po jo, unë, jo, e kishte braçja një ankesë, jo unë, dale, se di që do bullizoni mua. Di që ankesën kush e ka. Çka braçja? Shive perdën. Shiri çik. Ha. Rrugën bes me. Ha. Shikom. Tonë shaka puçi. Këtu
është gërvishur në gjysmën e seksionit saj edhe më poshtë. Tmerot me. Gjysmën e seksionit. Pra të gërvishë ka vajtë edhe. Shenjë në rrugë. S'ka si shenjë. Këtu rruga është në punën sipër apo që rruga është gërvishur? Ka po pyetëm. Për shkak se që kur bë rruga në kohë të atij tjetrit. Kujt po? Dëgjimi su vendos kur. Mo. Ku doli edhe fajin e ka Saliu, bravo. Ishte ka këtu. Nuk tu ndjehem. Po tur nuk i vjen atë. Permo, permo, ve. Permo, permo. Ora ja ka thënë i braçet se është në qeveri apo s'e di akoma kë. Ku i di ankohet njëra dhe ka ai tjetri kishte për Saliun, ha? Po pra Berisha i bie tjetër në kulltreshëlla. Dhe sipas braçes ai e ka fajin që këta kanë 3 mandate në qeveri. Do hyjnë në të katërt dhe nuk ka rregulluar dot një rrugiçka. 12 vjet e kanë lënë errësirë atë. Në një seksion. Era fajin Saliu prapër. Qura në fakt braçi ja fut kollë sepse fajin e të vërtet, tani jemi kontekstual dhe neve. Nuk e ka Berisha valla, e ka Ahmet Zogu. Jo. Unë do t'ja vi aturqve për zotin. Sultan Mehmetja. Po bra. Si dhe ka Zogu tash jo po kjo. Po kare se i lejon dhe njerëzit të kalojnë me karrocë në atë rrugë seksionit, dakor? Dhe e bënin via via atë dhe unë që ishte atje dhe kanë ngelur si forma ato tani dhe kanë rrotur duar kështu. Ske çai po fare, ç'i bësh? Po legjenda. Merr formë dhe asfalti, po se asfalti shpirt ka, dakor? Ashtu ë. Ka marr funda rrugë valla, duhet bërë një re komplet, komplet e re, komplet. Dha për tenderin e parë. Duhet një tender i ri. Po mirë, po tash për ndriçimin të paktën mund ta kishin bërë diçka këta të sotmit atë. Diçka, askjo nuk bëhet beso. Leri tash i llavet kot, sepse rrugën e ka asfaltuar Berisha plak, dakor? Dhe duhet ta bëj firma e kontraktuar nga Berisha në kohën e Theodoriut. E marrim mend ku ka qenë Berisha. Dhe këta tani normalisht nuk ndryn dot sepse tani që të bëj këta ndriçimin, do duket si legjena pastella, sikur mbledhin ato prerat që kanë Berisha gjatë të vogla. Je bërë si flasin këta i këtu se s'kan vogla. Që nga çështje dinjiteti që nga. Pa pra normale burr, normale tash burri dinjitetin i ka, dakor? Ai ka ngelur kom. Po mirë do ishte që burri të kishte edhe rrugë të ndriçuara, në fakt po mirë, nëse. Po nuk të shpëton dot dinjiteti por e kanalo di shok. Lago, ky vend është një kanal i madh, po me që po flasim për dinjitet dhe për burrëri, jeni gati tani për një bashëri? Bashëri, ç'është kjo? Po bashën, për bashën e ke fjalën? Po jes, po, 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 bashëria është breshëri lajmesh nga lul basha. Jepi me bashërinë. Që thoni ju, që thoni ju, basha e ka hapur kraun fare këtë javë vllaç lëshuar komplet. Ashtu ë. Merrni frymë thellë dhe fillojmë hit paredin me lajmin e parë. Hajde, hajde. Lul Bashka, para pas 2 viteve PD do të jetë në pushtet duke drejtuar fatet e vendit. E caktoi, e vendosi për 2 vite. Kështu ja ka thënë Roma që ta thotë, ëh. Gjithsesi nuk është era e parë që thotë ky gjithmonë është i bindur që do fitojë. Ne ka atë në fakt. Ora, ky është problemi jo plak. Me siguri do ketë një tufë njerëzish nga mbrapa siç i ka gjithmonë ca lejfen, që vetëm komplimentojnë valla. Ti je më i miri o pasha, ti je më i bukur, je më i zoti. Ora ti do bëhesh mbret, po ti je drit po pjeshka ime. E gjallë ti, ke parasysh, apo se atë pallati ti e thon. Se nuk do ta aktoroj prap, dakor? Edhe ky zotria fluturon pastaj se s'ka mundsi ndryshe valla, nuk ka mundsi ndryshe. Ora më kap çik tjetrën. Futa po vetradës. Kjo si ishte gjë para, hajde. Shihet çik perën, shihet. Një grusht mumi është duan të mbajnë peng Shqipërinë. Basha flet për padrive demokrat për inteligjencën artificiale. Ai respa i fucking case. Ky. Po të thot Basha mumi, domethënë. Po pra, po. Ky që u zgjos nga një mumi, fal mumjes erdhi aty ku është. Po do ka folur edhe për inteligjencën artificiale, a? Po pra. Fix fjalë të Ramës domethënë. Ore i ka bërë lëmsh letra deti vlla kur ja ka nisur, i ka çuar fjalimin e tij. E, po prit pak një sekond se ka akoma, prit një sekond. Shihet tjetrën. Basha flet për programin e PD-s nga Fieri. Këtë nuk e di se them ato. Brenda 10 viteve do të shlyhemi ish pronar, do të ish pronar dhe kujtë? Do shlyhemi ish pronar, exactly, ha, do shlyhemi ish pronar. Po ish pronar ka kudo? Po ish pronar ka vdekur thoj aty. Tani pasi të kthej tokat çanve. Të kujtohet për Fatoslanën që u ktheu lekët e firmave njerëzve, direkt me ish pronar do merret ky fakiri. Po pra, normale po. Po mirë, po brenda 10 viteve, ha, domethënë di me siguri që do jetë 2 mandate në qeveri, kështu i bie. Tako i bie. Çdo zotim është i besueshëm. Ore, i bie 3 apo plak? I bie 3 sepse 10 vjet 4482 do ta bëj fiksi Rama pra vitit. Po vërtet. Dhe tani, nëse nuk e besoni këtë ju, kemi zotime të tjera. Prit. Mos. Ndiqe këtë perën e fundit fare. Alternativa jon do ta fuqizojë frymëzojtë do ta katapultojë Shqipërinë drejt një të ardhme të paparë ndonjëherë. Mirë, mirë. Sepse transformimi teknologjik që po vjen na jep këto mundësi. Ah, shi, ja jep mundësinë, ja jep mundësinë Bashës, po ky do ketë gjetur një lloj të ri inteligjence artificiale, si ka mundësi që ja jep vetëm këtij. Edhe jo thjesht të paparore, po të paparë në njërë në përpetë. O, zobi mua. Si a jep të mundësin të asjarën që ka po? Inteligencë artificiale, pra, o pja, ka kemi ka shko që edhe ne dhe Rama ka formë inteligencë artificiale. U bashkua dhe kjo kanari. Basha do pysi qatë gjipitin. Si të ka të purtoj Shqiprin drejt një të ardhën e përparë në njërë. Imaginaj Bashën në kuzhinë në këmbët për tjetë duke pytë
shkruajnë ChatGPT, apo ata imagjinojnë. Imagjino ChatGPT ça përgjigje mund të kthej për. Edhe do të thotë ChatGPT valla, është thjesht fare, ka kshu e mendon botën ai, se kaq të praktikë ka. Si menduar në këtë. Ai është inovator ai shejtan valla. Nuk ka thën kod Bill Gates, vetëm ata që nuk e duan punën, ata janë inovatorë të mëdhenj. Nëse çuna, nëse se na kënaqi këtu tash si ato plakat, le ta mbyllim këtë bashëri me një lajm që normalisht edhe ky është lajm inovator. Prapka. Të lutem, Lulzim Basha për votën e migrantëve. PD ka dorëzuar në parlament propozim se si mund të mundsohet. Vota e migrantëve. Si për votën e migrantëve thotë. Nuk kena gatën që ka thënë në parlament, por nuk e ka treguar se si. Do të thonë PD-ja e Bashës së plak, kaq kjo është ideja. Si. Ne pra e pasi do ta marrë votën e migrantëve pra. Po, si do ta bëj? Tani jeni gati ju ta dëgjoni inovacionin e këtij. E keti? PD-ja e Bashës ka propozuar votimin elektronik. Hajde, gjeti, hajde. Këta jetojnë 2300 në dish. Ai po mirë më ata zemsa u bë kjo me votim elektronik. Po ku e ka sigurin këtu që do marr vota nga emigrantët njerëz? Po pra, edhe ky është pyetje më vonë. Kur e bes, ej, ai për 2 vite do drejtoj Shqipërinë më plak. Ti thua ku e ka sigurin? Je interesi apo? Thjesht keni pak besim dhe do e shikoni soon enough, soon enough. Po. Lufta sapo ka filluar orë. Po, pa mbyllur luftën e parë, filloi e tretë ai. Të tretën, ha? Nëse e lën politikën tani dhe flasim pak për shëndetin, taksirat e keni. Shëndetin se kemi. Do ja për skuqilla ti tash ç'është. Hajde. Ju ndiqni ngjelu pa bërë ekspert shëndeti ti shoj. Jo jo, ai un merrem vetëm me lajmet, e ruaj pozicionin se s'do të digjem. Dhe lajmi që dua të merrem tani është pikërisht i ky. Shqipëria është një ndër vendet me konsum më të lartë të yndyrnave të prodhuar në mënyrë industriale, duke ndikuar drejtë për drejtë në rritjen e sëmundjeve kardiake. Kush e thotë to, BSH-ja? BSH-ja. Po në fakt to ushqimet industriale Elmia në profesor. Thotë o BSH-ja se çfarë ham ne se dim ndërkohë. Po. Çuna. Çuditërisht ka thënë të vërtetën. Po. Për herë të parë jemi dakord me o BSH-n. Që ushqimet e yndyrat e procesuara janë tmerrësisht të dëmshme dhe shkaktojnë shumë sëmundje. Përfshin ato kardiake normalisht. Po më falë ka për çmimin që është rritur për këto bulmetrat apo Hold on. Mirë po, më duket shumë e vonuar kjo deklaratë o plak, dakor? Shumë e vonuar kjo deklaratë e qelbur OBSH-s. Po bra, ne kemi. Kjo duhet të ishte kryefjala e OBSH-s që prej vitesh se okuputon njerëzit nga yndyrat. Po, mirë po jo. Procesuara të kështu. Yes indeed, po pse të procesuara kanë ja 50 vjet janë o plak, nuk është se këtu te ne. Ka qenë bio, po këtu te ne edhe pse kënë verti ke pas procesuara. Aman e Johana të prallën që gjalpi ka qenë gjalp. A tash. Nëse duhet të kishe qenë një kryefjalë për vitesh. Mirë po jo. Tani e pas ka kuptuar OBSH-ja që ushqimet industriale shaktojnë në sëmundje kardiake, pikërisht tani që sëmundjet kardiake kanë kapur kulmin si pasojë e atyre shiringave që vetë OBSH-ja na i dha me detyrim bab. Po bravo, ti thuaj që pas kanë gjetur justifikim ata, ha. Po mbulojnë dëmet edhe që po bën vaksina tash domethënë. Po bravo. Gjeni, gjeni e ulu 10 ta kaq. Mbaroj. Me ty e ka besë. Po ri tash. Edhe me që u kuptuam kaq mirë me këtë paçavure të madhe, mendoj ta mbyllim për sot se mja folëm dhe nuk ka ku shkon më mirë se kaq. Po, bëjmë një, i bëjmë një thirrje atyre që kanë bërë vaksinën të mos hanë, të mos hanë yndyrna, që të mos kenë justifikim këta do bështesave. Ore, keni bërë vaksinë, s'keni bërë vaksinë, dishni armikun e popullit dhe mbani mend filozofinë tonë të famshme, hani, pini, dhe tur moskini.